Shkolla e Bashkuar e Dervician gjatë viteve të fundit vlerësuar nga Ministria e Arsimit për rezultate të larta gjatë procesit mosimor. Në të gjitha ciklet e sistemit arsimor parauniversitar për vitin shkollor 2025-2026 po punohet në mënyrë sistematike nga Drejtoria dhe Këshilli Pedagogjik. Ndërsa për 18 maturantë e klasës 9 është startuar një plan i veçantë pune për përgatitjen e tyre në provimet e lirimit. Klasa e 9 ka marrë udhëzimin në muajin janar për organizimin e PKB-s 2026. Janë zgjedhur komisione shkollore, ka filluar puna me orarin e konsultimeve, janë bërë planet e punës nga mësuesit e lëndëve përkatëse, gjuhë shqipe, gjuhë greke, anglisht, matematik, dhe ka filluar puna, kanë filluar konsultimet për këto provime. Puna vazhdon për një rezultat sa më të mirë në PKB. 70% e nxënësve të klasës 9 janë banorë të zonës, ndërsa shumica absolute vazhdon edhe shkollën e mesme në Dervician. Si vjet kemi 18 nxënës, të cilët në muajin qershor do të përballen me këtë procesin e vlerësimit. Në përgjithësi, në 99% të rasteve kanë vazhduar në shkollën ku kanë mbaruar dhe klasën e 9. Domethënë, një të nxënës kanë vazhduar dhe gjimnazin pranë shkollës sonë. Ka pas raste të veçanta, për shembull nxënës janë larguar jashtë shtetit, të cilët ose mund të kenë përzgjedhur, po shumë raste të ralla të vazhdojnë diku tjetër. Ndërsa shkolla tjetër e bashkuar në Dropull, ajo e Buleratit, ka 14 nxënës në klasën e 9.